episodio me la çay problem diyor. Ağrı yapıyor. Ağrı yapıyor. Sonra Ulu adı me la çay diyordum bey. Ursi. Bari. Ulu mu oldu da? Ulu. Ursi, Ulu. Ulu, şizofren. Bulalım. Ulu adı me la çay problem diyor. Ulu mu zona dona të gështal në parlament. Ulu adı me la çay problem diyor. Ska më punë fare, po të kam të kaj kumën. Dade, ullu, ikë mështë të qaj dojë. Spari, i dojë dhe një mështë të kështë të kështë të kështë të kështë. I gërë për të rekotin për ty do për jo, porroj me frikën të nga unë. I gërë për ikë. Ullu, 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 ull